Sara deklarat shokuese, Ilnisa me duket engjëll. Sara Gjordeni është padyshim deri më tani një nga banoret më të përfolura të këtij sezoni të tretë të Big Brother. Por vetëm pak pasi kishte hyrë në shtëpinë e Big Brother, ajo do të eliminohej me televotim, por që fati ishte me të pasi ajo kishte bilet kthimi. Pasi ajo u rikthye përsëri në shtëpi, ajo filloi të luajë mjaft fort, që deri më tani strategjia e saj lojës ka rezultuar të jetë të suksesshme. Një nga pikat e forta të saj në lojë do të ishte edhe marrëdhënia e saj me Bardin. Hyrja e Endrit bebes në shtëpi mendoi se do të ndryshonte gjërat, por diçka e tillë nuk ndodhi. Por tashmë ajo duket se ka ndryshuar përsëri strategjinë në lojë. Nga zënkat dhe debatet e forta me disa banor, mes tyre dhe me Ilnisën, Sara ka kaluar tashmë te komplimentet dhe bisedat e qeta me ta. Ndryshe nga një javë më parë, kur Sara dhe Ilnisa grindeshin me njëra-tjetrën për gjënë më të vogël, sot Sara habiti me deklaratën kur tha se Ilnisa i duket engjëll. Ndër të tjera, ajo u shpre se romanca me Bardhin e ka zbutur shumë si person. Sara Gjordeni, sepse jam zbutur, e di si me duket Ilnisa mua? Për atë zot me duket engjëll, në sensin kur e di si jam vetë dhe çfarë kam këtu brenda. Por Bardhi më ka zbutur shumë, tha ajo në bisedë.